Të nderuar miq, Veriu Sport ju përshëndes drejt për drejti nga stadiumi Arena Kombëtare i këtyre qytetit, pikërisht pak çaste përpara startit të Superspitës Vllaznia Egnatia. Është raundi i dytë, ndeshja e dyta të fazës finale. Jam këtu me një koleg të hershëm nga gazetarët më të vjetë sportiv të Shqipërisë, Agron Kaja, drejtuesi i disa mediave në Shqipëri. Kaja, moment emocionuese, një finale ndoshta e parakoshme, kampionja me nën kampionën ndeshjen sot në stadium. Është ndeshje që vetë emri Vllaznis ta imponon të thua që është ndeshje komode. Unë jam simpatizant i Vllaznis, jo se sot intervistohem me ju, por Vllaznia është një nga zonjat më të mira që i ka dhënë tonin futbollit shqiptar ndër vite, që nga viti 38 që është krijuar PSF-ja deri sot. Unë do të thoja se sot është një ndeshje ku Vllaznia duhet të nxjerrë mësime nga humbja e kaluar, jo se kishte të njëjtin kundërshtar, por sepse Vllaznia ka tjetër objektiv. Dhe objektivin nëse do ta kapi, do ta kapi sot. Unë them se Vllaznia i ka të gjitha mundësitë, i ka të gjitha aftësitë, i ka të gjitha potencialet, por ndoshta duhet kujdesi në fushën e lojës, sepse fusha e lojës do bëjë diferencën. Pa ju thatë se mund të nxjerrë dhe mësime nga humbja e javës së kaluar, pikërisht javë më herët me Dinamon në këtë stadium 0-2 për Dinamon, por ka disa ndryshime. Ju shikoj se keni në dorë dhe patjetër, unë e pash edhe më përpara ka shumë ndryshime. Mua më bën përshtypje që emra që ka futur Di Martini do të thotë që ka menduar korrigjimin për ndeshjen e sotme. Dhe çfarë ka korrigjuar që pasur? Unë mendoj se në të tre repartit ka bërë korrigjime. Por mos kaluar te emra të veçantë, them se në të tre repartit ka bërë. Unë jam me shumë shpresë sot që Vllaznia do ta kalojë këtë sfidë dhe Vllaznia do të jetë ditën javën tjetër do jetë një nga finalistët për titullin kampion. Dhe shpresoj e dëshiroj dhe shpresoj. Shumë kush përgjithsisht e kanë konsideruar këtë ndeshjen kryesore vendimtare për fatet e Vllaznisë në ashtu për titull. Sepse nëse fiton sot, dhe hatin e parë në vitejën e fundit të Elbasanit, po ndoshta nuk ka rezultat pozitiv. Patjetër që ashtu është, kjo është ndeshja vendimtare. Këtu Vllaznia nëse e fiton, hek themelin e parë dhe javës tjetër datën 31 maj, Vllaznia nëse kalon sot, Vllaznia ka të marrë titullin. Ne ta kemi si titull këtë. Nëse fiton sot Vllaznia unë e kampione. Kush e fiton kampionatin e vjetër Agron Kaja? Unë kam dëshirë ta fitoj Vllaznia me shpirt, me zemër. Pastaj, nëse sot Vllaznia e kalon, e ka fituar. Nëse se kalon e ke qartë. Ishim me Agron Kaja, një kolegi i ka hershëm sportiv, gazetar sportiv, komentator, botuesi shumë librave sportiv. Faleminderit Agron Kaja. Faleminderit juve, sukses e Vllaznisë. Ishim me drejtim me portalin Veriu Sport. Faleminderit.